Data 1 shtator shënon afatin e fundit të mbylljes së transmetimeve analoge në qarqet Tiranë, Durrës dhe Vlorë. Në rast se keni ende televizor apo pajisje të teknologjisë së vjetër DVB-T apo module, nuk do të mund të shihni televizion si më parë. Ndaj, është rëndësishme të pajiseni sa më parë me dekoderin Tring. Kështu do të shmangni radhët e gjata apo mbetjen pa sinjal. Dekoderi ofruar nga platforma Tring do t'ju mundësoj të shihni 64 kanale Tring dhe ato kombëtare. Këto të fundit mund t'i ndihni falas në çdo kohë. Aktualisht, Tring vjen për të gjithë abonentët e rinj me dy oferta. Aparatin toksor dhe kartën smart me 6 muaj abonim dhurat do t'a gjeni për 5.500 lek. E nëse zgjidhni abonimin një vjeçar, atëherë për 10.900 lek do të bëni tuajën edhe aparatin toksor dhurat së bashku me kartën smart.